Τα Μάρτ Φιάλ είχε το Τιμπερίσα. Φάκου, το Τιμπερίσα είναι το Τιμπερίσα, ο Βίδα Πόλη. Η μετά σκαμπούρο από τη Τσουμφόρ. Δεν σπαρτί ατρέτ με μα δεν βόρ. Ο γιο είναι πολιτικ, δεν είναι ελεκτοράτ. Ο γιο από τη Τσουμφόρ να εισπάκουτ. Δεν σπαρτί ατρέτ με μα δεν βόρ να οποδίτα εισπάκουτ. Νοκ ποθέμουν και λίρ μέτα καπαρτί, λίρ μέτα κα με την γύπτε της παρκά, κα είναι τσέτ και καμπλήρου λούμινες ο χερίς, μοιάζει μόνο το marginalizούα να σπέκτην μοράλ, να δύο ασπέκτα, κα μπορεί δεν είναι το φούντι, ξέψε τεκτά χωρητικά να τάνει το διέτερ, με θα δούκε κάνει δικοτομή, πρα δικοτομή που έχει τάρει τα σπιγκό, είμαι να τάχει νοκ δύο καρτεριστικά και νορμαλίες νοκ σκοϊμπάς κρινιεδίου, που με στον Ιρακ έτρεπε, οπότε κάνει και ντρόμπε το τρέα, δεν τρέα μάρε την πριτσέτε μέτα. Κάτσε μόνο του είναι πώς το σύ. Τι στο πόβουλι σε ήταν που καλά. Έκανε, με αυτό το κοντέκτ θέτε, θέτε παραλληλίστ, κανείδου στη φραμούρ, το προγράμμι το τι. Πόπουλι μην εσχυπρίς. Δωστόι νόμινε φαμίλιαβε, κυλετάρβε, εσχυπτάρβε. Δε νης, ευηχθήμι είναι τι πολιτικ, να λες να παρνελίδεις πάνω, να πρεσιδέρταν με εκτό παρού δεν με νιά ποιο έχει το ρίσει πόπουλοι πόπουλα την Σιπρίζε εδώ στο ενούμενη φαμίλια ενείς του και σκατούρα φαμίλια είναι τι του και μοντάζει με φαμίλια είναι τι του παντάει μπασκό της μοντουρία με πώς το ρίσει. Σιτ, με τον είχε ότι και είναι λούφτα είναι μπραντα ποντάς σε ψε δύο δεπουτέτ. Λέω, με το λέω, δύο θέμπιτσικά. Η λίρ μέρα deputete de ti, iam sum me apilacion pro Berishës, se sa mund t'jem shum deputeta ty të Partisë Demokratike të Berishës, pra, me emra. Kush është më njeri pro Berishës? Avokati që është në kryesinë e Partisë Liris, Gens Gjokutaj, apo Gaz Bardi, që janë të dy avokat? Gaz Bardi nuk ka lidhje me Berishën, ose Ervin Saljani. Ata janë duke punuar kundër Sali Berishës, në momentin e parë që ta shikojnë të dobët vulnerabër, do të godasin me një thikë pabesie në metafor. Gens Gjokuta, i Lin Meta, dhe ata njerëzit që ka i përreth, a i organik, që e thashë, shtresa më e marginalizuar në aspektin moral të shoqërisë, ose Edmond Agjinasdo. Edmond Agjinasdo është një qinë të besnik, da i berisë sa mund të jetë të moral të zotë. Ose Gjekmark. Pse? Se kanë një halë për bashkët me Berishën dhe kanë halë të pandashën dhe dhe kanë halë të një funë të tyre. Në fakt, Siti, Gjekmarka i po bënë apa pasë, për që mund të krasoj me Lez Valesën, Sali Berishën takimin e fundit me një senator italian. Pra, po e bënë këtë mea kulpën në opinioni publik shumër më të fortë se gjithë deputetet e tjerë. Kjo puna, pra, okej. Pra, në qofë se, po, dakor, në qofë se deputetet e LSI-s, e Lirmetës, kanë diqka natyrale, që i bashko me Berishën, që është instikti për të shpëtuar vetën e tyre nga drejësia, kjo nuk është në rrasin e Zotit Gjekmarka, i Saljani, apo Gazbardi, ta, të jeshtë njërës pa shtyrë kurizore, nuk kanë atë se ndërtimin e fort të karakterit, dhe u shyën nga Zotit Berisha, u zhburë ruan dhe një farë mënyre, ka për dyën fjallet që kishin thëmë për Zotit Berisha, dhe Zotit Gjekmarka ka thënë që do t'i Berisha erim me talibanët dhe unë nuk bëhem kur dhe për t'i Berisha se ndërpres mandatin tim politik në qofë se do t'i Berisha do t'i në kretë pëdës, do t'i Berisha erim në kretë pëdës, do t'i Gjekmarka i shijuan ato parat e politikës dhe ka përdeu, po nuk kërë se ka besnikrinda dhe t'i Berisha. Tjesë është konformist me Berishën, se Berisha është mi fort i brënda grupimin të Partisë Demokratike. Pra ka besimin me parat? E ka me parat. Dhe duke ka lidhur, a i ka pjesë integralit karakterit ti pa besim, pa burrin, intrigën, po nuk është se ka diçka Zoti Gjekmarka i që lidhë në mënyrë të princip me luftën opozitare që bënë Berisha ndaj spakut. A te kanë deputet e LSI-s. Berisha duke marrë 10 deputet e LSI-s në listën e PD-s, në fakt po fut 10 tali Berisha të vejgjil ati. Dhe ati, për mua, dhe që di që ka vënë 10, mund të vinë edhe 20, dhe isha shumë më një për Berishën. Për dojët bëja dhe impjotjet fundit, po pak shkurt e përshkak të kohës, si di takimin e, jo vetëm artikullin që ka publikuar Zeri Amerikës mbi studimin për rritjen e dënimit dhe zyrtarëve të lartë nga spaku dhe Gjekoja, por dhe gjyqtarët të Gjekoës kanë vajtur sot në Amerikë. Si shikoni këto mesazhe për opinionin publik duke përfshirë
që dhe një sër funksionarësh lart departamentit amerikan të shtetit kanë ardhur kanë takuar Altin Dumanin. Më përpara në Tiranë po, absolutisht. Opozita e vërtetë në këtë vend normal është pushteti i drejtësisë me në krye Altin Dumanin SPAK, GKKO dhe gjykatën Irena Gjoka, kjo gjykatë që është Berisha. Në qënë se ka dhe qështë më me pushtetari më të fortë. Dhe të dhe gjukatë që po bëjmë betej me Ilin Beqe, me Olsi Rambë, me inceneratorë, dhe ata e në gjukatës që po marrin një kosto shumë të madhë, pa diskutim. Kjo është për kraja, është simbolika, që Shtetet e Bashkuara Amerikës, po japim qytetarëve shqiptarë, por dhe qeverisë. Dhe unë qeveri qua i Polin. Ka pasur një qeveri, tashmë ka ngelur e shkrirë në Komisionin Xhafa, do ta thoja. Unë mendoj që poli i qeverisës është shkrirë në Komisionin Xhafa, ku marrin pjesë dhe deputetët e Edi Ramës dhe deputetët e Sali Berishës. Ashtu si poli opozitar është shkrirë në gjykatën e kushtetuese, ku kanë bërë një kundërshtim për ligjin për kodin e qiellor, ku janë bashkuar të gjithë partitë e vogla, partitë e reja, partitë e deputetë individ të ndryshëm, janë bashkuar duke kundërshtuar së bashku, ose dhe veç e veç, për me të njëjtin objektiv, kundërshtimin e kodit e listave të ngrumbura, ashtu dhe Berisha ka është bashkuar shkrirë me Diramën të Komisioni i Falmi Gjafës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndërhyjnë në këtë momente, sepse për balë një pushteti kaqë të madhë, ku shkrije dhe Diramën me Sati Berishën në Komisionin e Falmi Gjafës, shqiptarja në ta, gjykatit dhe prokurorët. Nuk janë me mishë me gjak, funksionojnë dhe ta, jemi një vëndi vogël, dhe pa diskutim që sa do garanti mund t'i api mbrojtje, protektoriat mund t'i api ligji, është i pa logaritëm krasime rezikun që ata kam përbalë, me rezikun e Berisha Ramë. Dhe, jo vetëm kash, për më të thoja që një informacionin tim edhe kandidati që i preferuar i Ramës, Kondili. Kondili po. Pasusi i Arben Krajës në vënd të Altin Dumanit, është shkarkuar nga disa dosje dhe shkarkuar nga Departamenti Antikorrupsion. Po, është pozicionuar, është po, po, e dim, ka kaluar në një sektor tjetër. Mendoj unë është një direktiv që ploton një fabul, dhe ploton tashmë kemi të qata, nuk kemi nevojë më të shohim gjurmë, tani e kemi ujku në parasyve. Ujku në këtë rast, për fatë mirë toni, nuk është ujku qytetarëve, si që kemi po është ujku i pushtetarëve, që është ndërhyrja amerikane për të garantuar mbrojtje dhe autonomi, sovranitet ndaj pushtetit drejtësisë.